ma vecchia, più è tempo gira, quando le artistiche Mimbroma tenderuar që kueste televizionit kohat e emisionit Allegro. Eshtu na erdi edhe ju e dini që eshtu na tashmë është i rezervuar për muzikë, muhabete me mysafir të ndryshëm që i kemi sjell për çdo javë këtu në Allegro Show. Është e vërtet Valon, tashmë masat janë bërë pak më të vështira dhe për të gjithë njerëzit, por neve me emisionin e Allegros patjetër e kemi qëllimin edhe misionin ton t'ju sjellim argëtim në shtëpitë tuaja. Edhe sot kemi një djalë të ri, tepër të talentuar, i cili jam e sigurt e keni parë të performojë nëpër skena të ndryshme, sidomos në rajonin e Pollokut. Juve vazhdoni të qëndroni me ne dhe ne do ju prezantojmë edhe mysafirin e radhës. Jemi zhvendosur, jemi akomoduar tashmë në këndin ton të bisedës, së bashku me mysafirin ton për këtë javë. E këtë të shtun kemi mysafir një djalë të ri nga Tetova, mirë po që ka një karrierë të begatshme me shumë vite në skenë, Besir Ismailin. Besir, më shëtë erdhe, faleminderit që na dërove me prezencën tënde. Fillimisht, ju përgjigjoj për emisionin, ju faleminderit që më ftuat. Kënaqësi që jemi ne. Jam, domethënë, shumë i lumtur që jam mysafiri juaj për këtë javë. E ndjeki me shumë entuziazëm emisionin tuaj për çdo javë. Është një emision që më dhëtet më lemresa dhe është goxha i shikuar në publikun tonë të të varë. Faleminderit shumë, Besir. Ne mundohemi sa do pak t'i kalojmë këto ditët e vështira të pandemisë edhe t'a bëjmë sa më të lehtë edhe për të gjithë shikuesit tanë që t'kenë edhe ata pak muzikë dhe hare. Së pak unë jenë një avat malin e darsmave. Se dim që të gjithë duam pak, por së për mundet. Besir, për ty si ka shënë i gjithë këj viti kësaj vështirë, por ti si e munduar t'a t'i kalosh edhe t'i bësh balë të gjithë kësaj pandemie, të gjithë vështirësisht me të cilën pohasen e sidomos ju këngëtarët? Do me thonë, si gjithë botës, ashtu edhe për neve ka ndikuar shumë gjendje pandemisë. Ne mundohemi me këngë, me kështu mbrëmje të shoqërueshme me njëri tjetrin, me kolegët, të mblidhemi her pas here, dhe bëjmë muzikë, të relaksohemi për vetë vete, pasi që heqim edhe një malë për dasmave, për mbrëmjeve, cilat në kemi të ndaluar edhe nuk mund të i bëjmë. Kjo është, më ndoj, një pjesë që në ndikon shumë neve artistëve, këngëtarve, dhe themë sinqerisht, është gjithë një problem i madhë, me të cilin po përballemi dhe me vështirësi disi a kalojmë. Po, kur mendohemi dhe me thënë anën tjetër, është rrath parë shëndeti, të jemi mirë, të jemi shëndoshë mirë të gjithë, dhe pas ta e mblidhemi kështu në një emision djeki, i merim në shpi me familjen, e kështu me rrath. Besir, pandemija pa dyshim që kalon disa mangësi që zorë ndoshtë edhe të rikuperon për afat shkurt, po sa ka ndiku të ti që të reflektosh mbi jetën edhe mbi gjithë karjerën tënde që e ke tash e sa vite? Ndoshta një përkufizim për gjithë të vite karjerë, ka ndodhë që e ka bo Besiri gjithë kësaj kohë? Do me thënë, se përket kësaj, unë mendoj se askush nuk e priste këtë gjendje. Do me thënë, për një herësh, bota, neve, të gjithë jemi shokuar. Pa. Në pikpamje të parë, njerëzit mendonin se do të kaloj shpejt, vetëm këj vit, aje se do t'ja kaloj në bisi, kaloj viti i parë, njerëzit filluan me shpres, të me thonë të hecin për para me hapat, me këngë, me emisionet të reja, me këngë të reja, me vazhdimisht me risi, cilin, pasi që mendonin se do të kaloj shpejt, më thonë këj vit, dhe vit i ardhëshëm do t'jetë si të gjithë të tjerët. Në këtë këndë vështrim, pjesë e kësaj isha edhe unë, dhe me thonë, mendova që do kalon shpet dhe të sjedhë një risi, të sjedhë një këngë. Punova në një projekt të ri, u mundova goxha shumë, doli projekti, ishte shumë i sukseshëm, mirë po, dhe me thonë, kjo pjesa e këti vitit që çdo aktivitet po anashkallohë, dhe me thonë, po ndërpritet, disi në kalon të habitur. Sidomos për ju këngëtarët, të gjitha dasmat, që janë ndoshta edhe burimi kryesor i të ardhurave tuaja, u anuluan.
U prit gjatë kohë që të kishte një protokoll që të paktën ky sezon të rifillonte me dasmën sipas disa protokolleve, por më sa duket gjendja vetëm po vështirësohet dhe po përkeqësohet. Juve mes kolegëve si mendoni se do ta tejkaloni këtë pjesë dhe a prisni që edhe nga institucionet shtetërore të jeni të paraparë edhe ju si një kategori që duhet të ndihmohet? Do me thonë se i përket dasmave, dasmat është e vërtetë se një ndër burimet kryesore për neve dhe pjesa se si do t'ja kalojmë, nuk kam do një përgjigje adekuate pasi që të gjithë jemi të habitur. Diskutojmë vazhdimisht edhe për te protokolleve të cilën i caktuan shteti, masat e kështu me radhë, mirë po nuk mendoj që janë protokolle të cilat do të kenë sukses. Pasi që tani ma edhe indaluan totalisht, po edhe po të ishin me protokolle, dhe me thonë disa protokolle të cilat nuk besoj që mund t'i përmbahat let njeri. Pastaj në masat e ty në protokolleve humb edhe atmosfere dasmës, humb qëllimi. Ke parasysh, dhe me thonë njerëzit me maska. Janë të kufizuar. Po të kufizuar, pa muzik, live, kjo me ndoj është, nuk besoj që është një dasmë adekuate, dhe me thonë se gjithë tjera, nuk ka atmosfer dasme. Me thonë të një njerëzit larkë njëri tjetrit, mos mund të valzojnë vetëm qifti i ri, dhe me thonë, me dhe tëtë është një gjendje, një protokoll që nuk ka kuptim, dhe me thonë, i pa kuptim shumë. Por është i nevojshme, ndërsa nga nga tjetër kemi dhe të gjithë qytetarët që nuk duan të anulojnë mbrëmjet e tyre festive dhe ne të paktën ne dim se në realitet, dashur pa dashur, fatkesisht, mbajnë të tila evenimente në për shtëpia. Po. Besi për juve, mendoni se do ishte më mirë që të shtyeshin për një afat tjetër, se sa të rezikoni në të tila mënyra, duke edhe ju këngëtarët nuk e keni forët të lertë, ju thrasin të interpretoni në një mënyrë të jashtëligjshme tashmë. Po, unë mendoj se një pjesë e madhe duhet të anulohen për vitin e ardhshëm, mirë po ato vitet ikin, dhe me thënë, kalojnë një vit, kalojnë edhe vitin e dytë. Edhe në shqiptarët e kemi dhe pak që është jetër shloku këta nësë shtymë dasmë. Nësë shtymë dasmë, në dalë e diku keqë. Po, ne domë shpetë e shpetë, dhe me thënë, e, kemi caktu edhe ma datë mos luat asifar mënyre, mirë po, me ndoj që edhe pjesa që i bënjë në shtëpi dasmat, me dhe të bëhet bukur. Me thonë se një pjesë gogje e madhe e neve shqiptarve, bëjmë shtëpijat më dhaja, palate, edhe dasmat pasaj shkëmi bëjmë në për restorante. Në këtemi në traditën e vjetër, dasmat në shtëpijat. Po, pak se e pa kuptim, dhe me thonë, pse mos i shfizim shtëpijat tonë asin në traditën e vjetër? Për qëfar arsye? Me thonë shtëpijat, vjen miku, ku është shtëpijat, faktikisht... Për këto duhet pysë është zonjat e shtëpijat. Po, kjo është pjesë që aty në judhe më shumë ti. Figurisht. Po, mirë po, pjesë ku në thiri neve tashmë në shtëpijat, është me rezik, por sot të them, është, ka edhe ajo atmosferën e vetë, mirë po, mendoj që nuk duhet rezikuar. Me thonë, do të me u përmbajtur masave që të cilat ne i cekton shteti, të cilat duhet të jenë, dëmë thonë, të jenë masa mbrojtëse për neve, për të mirën tonë. Për të mirë më të madhe. Po, mirë po, edhe ashtu, dasme do bënë edhe në për shtëpia, nuk do ngelli njëzit pa martu, disa dhe pa dasme martohen. Po letë martohen pa dasme, në moment të disa dhe këtë. E rëndësishme që putën pa gjoba, se për tjera sende e regulat. Që putën pa gjoba, dhe të tjene dhe kostët të dashës më të leta, e kështu me rratë. Ne vëshpresojmë që qytetarët të jenë sa më të vetëdijshëm, ta kuptojnë arsye se pse po vendosën këto kufizime, por gjithsesi është në dorë të tyre. Besim, ne kemi parë shpesh që ka patur edhe konflikte të këngëtarve me dasmorët edhe për çështjet e kapareve. Pse u anulua dasma, duhet më kthesh kapari, kthehet kapari, s'kthehet kapari, patet të tilla probleme? Po, unë po dëgjoj nga kolegët e mi, po shoh që shumica kanë kësi probleme, mirë po, fatmirësisht, unë nuk kam pas probleme të tilla, dhe me thonë njëzit që kanë rezervu për një vit më herët, dhe me thonë e kanë lënë datën e hapur, edhe nuk kanë kërkuar kapari të kthehet, edhe tash mos qka do bëtë për neve edhe për ato edhe për gjithë do jetë e njëtë, dhe me thonë nuk ka diçka se që do i humbë kaparim, kupton? A e kaparin e ka thonë dhe datën e ka të rezervume edhe për vitin e ardhshme edhe pas dy viteve ne domi më shumë se ato të bëhen dasmat, se ne jemi në varur për tyne, mirë po tash sa do jetë, dhe me thonë ajo që sa do të lejohet, qëfar masa do të meren, ajo shpesën të thegjit. Interesi për bashkët, fundja si për dasmorin, si për artistët.
Besir përveç dasmave tash që mba në përobore që përmendi shumë i Riva, një variant tjetër i artistve që ndrojnë mafër publikut edhe mafër dashamirve të muzikës tyre, është edhe kjo mënyra e versioneve live në Facebook që hynë. Në përjetet sociale. Në përjetet sociale, bot një kolektivi më i një shëqëri. Sa i ke praktiku ti? Me të thonë drejten, këtë pjesë unë nuk e kom praktiku shumë. Pasi që viti që kaloi thash edhe më herët, kam pas obligime dhe më thonë jam marrë me projektin tim. Pa. Dhe me ndo që nuk është edhe diçka... Për të thuj monotonin. Po, është e bukur. është e bukur, dhe më thonë blidhen, rinë për shtëpia, pasi që të rishë mbyllu në karantinë, është me vërtet problem. Thonë është bezdi, zdinë që fa të bësh. Edhe pa tjetër me u marrë me diçka, mirë po, kjo është një pjesë e mirë, jona që kemi me qartë mere, mi pëjmë muzik, argëtohemi, mblidhemi bashkë në Facebook, bëjmë grupë, këndojmë, bisedojmë, kjo është një pjesë që në ndimon neve të kalim, dhe më thonë pjesën ku jemi të mbyllur. Po, më mirë se tjetë live, dhe më thonë kështu, nuk ka. Është tjetër emocion, në fakt dhe ju ka munguar, vërtet. Po, shumë në ka munguar, sa që ndo njerë përthem edhe e kemi arru edhe atë atmosferën si është, si kriot me njerës, me atmosferë, me gjadëri, me publik. Zdo dim si të reagojmë kur të këthejmë në normalitet. Kur të këthejmë në normalitet, nuk dim si të reagojmë. Dhe mi thonë, dhe të i harim momentet e publiku, se si janë ato momentet kyqe dasmave, kur vjen nusja, kur vjen miqë, të kështu bera. Edhe një vidë në duhet për një përshtatje. Po, një vidë në duhet për një përshtatje të rikthehemi prapë në atë gjendje në më parshme. Ne shpresojmë që e gjithë kjo të kalojë sa më shpejt, edhe neve duam që të kemi muzikë, të kemi gëzim, edhe le të japim pak muzikë edhe shikuesve. Ne për këtë arsye jemi mbledhur, ta bëjmë edhe ndërprerjen e parë muzikore dhe juve të performoni me muzikantët. Cilët do ju shoqërojnë sot juve me muzikë? Sot me muzikë do më shoqërojnë në mesin do tjetë Besmir Beqiri, miku im, dhe Arsim Osmani me klarinet. I përshëndesim dhe djemë. Super për zgjedhje, skena për ty. Shuri, aha, aha.
shanaga të kroni kishë muë, o kishë muë, o. Në qytetin e Shkupit, Tetovës dhe Resnjës, me mbi 130 të punësuar, ambiente pune komode me standarde europiane, vendi ku të rinjët kanë hapësirën të zhvilloj një karrierë të suksesshme. Jemi gjithmonë në mbështetje të talentit të rinjë. TNC Macedonia, you deserve the best solution. Jemi zhvendosur sërish në këndin e intervistës të dashumish, jemi këtu me Besir Ismaili dhe do flasim pak rreth karrierës tënde. Besir, të gjitha vitet e shkollimit tënd t'ja ke kushtuar muzikës. Sot je bërë muzikant profesionist, performon jo vetëm në skena, por edhe në mbrëmje të live-it. A mendon se ja ka vlerësuar i gjitha investim për muzikën, a je penduar deri në far pikë, a je krenar për veten, do kishe bërë një zgjedhje ndryshe nëse do ishe rikthyer edhe një herë në adoleshencë? Sa i përket karrierës muzikore, dhe me thonë, unë që nga viti 2000, dhe me thonë, mere me muzikë, fillimisht në fillet e para, jam regjistruar në shkollën fillore të muzikës, Todor Skolovski, Tetovec, në instrumentin e fisarmonikës. Pas 6 viteve në fisarmonik, erdhi edhe koha e shkollës mesme, më thonë pjesa e gjimnazit, cilën e vazhdova po të njëtë në shkollë. Aty isha në drejtimin torik, dhe më pas që të vazhdoja në akademi pranë profesorit tim tenorit Madh Kastriotusha. Mendoj që ja ka vlejtë, për derisa unë jam shumë i lumtur me profesionin që kam, këndoj, bëj muzikë, jetoj me muzikë, jetoj me këngë, me thënë, nuk e imaginoj do të jetën pa këngë. Thënë, këngë është pjesa e pandashme jetësime. Dhe po të kthehesha edhe njëherë si i vogël, të njëjtin profesion do të zgjidhja përsëri. Me thënë, muzika është diçka e veçantë për mua. Duke që ka një lidhje të veçantë për deri. Fillimet e karrierës thanë vitet e 2000, këtu e 21 vite më herët. Kush ka qenë iniciatori kryesor që të merresh me muzikë, ose një artist që t'i ke pas idhull që të bësh nesër si ai? Dhe më thanë, kjo është një histori e veçantë për mua, që të cilën e kam cekur edhe disa interviste pak më herët. Si i vogël, dëgjoja në makinën e babit tim këngët e Eli Shakirit në kasetë. Dhe me thonë, ishin koha të shenjta ato, cilat pas luftës e Kosovës, këngë patriotike, këngë zemret, me cilat jam rritë une, dhe me thonë, dëgjot e babim vazhdimisht. Edhe me të njëtët këngë jam rritë edhe unë, edhe aty filloj pasioni muzikës.
Më pas në shkollë fillore, më thonë, ku shkoja, këndoja kështu në për patronat, ndo një ditlinje, ndo një shokut klasës, e kështu me radhë, ato pastaj vazhdimisht më shtynin për para, më Eduard Trokistin, ajde këndoj dhe një herë, e kështu me radhë, dhe filloj që të më pëlqenj shumë kënga. Në këtë këndë vështrim, dhe më thonë, më vërejti talentin tim një vajzë e tezës, e cila quhet Ajshe Mujovi, e përshëndes shumë nga Zembra. Ajo është, dhe më thonë, e parat e cila më udhëzoi të vazhdoj me muzikën, të shkoj tek shkolla e muzikës, më thotë të merrem me muzikë. Pastaj, dhe më thonë edhe, ajo pjesa e prindve, me thonë, cilët ndihmuan shumë familja, nuk mungoj që unë t'jem pjese kësaj karierës deri ku kam arritur sot. The që drejtimi ka shumë për Firza Monique, dhe është tepër interesant, sepse është një instrument që shumë rallë po e shohim, të përdoret si në për skena, në për orkestrat të ndryshme, a shumë tepër nga të rinjë. Ti e përdori e ndë Firza Monique-ën, e ke një Firza Monique të ndën me cilën ushtronë? Them drejtën, fisarmonika është një instrument shumë i mirë. Fisarmonika në të kaluan është përdorur... Më herët të gjitha dasmat janë bajtër vetëm me një fisarmonik? Po, shumë. Them drejtën, në kohën tash më moderne, që ka, dhe më thonë, piano elektronike, synthesizer, ka bumbje elektronike, dhe më thonë, gjdo instrument elektronik, edhe instrumentet, dhe më thonë, të cilat kanë qenë më të vërtet aktuale, gjalla, ato... Me vlera, ato tashmë u kara vlera, disi jenë nënhije. Mundohet Sinti ndoshta t'i zavendësoj krejt, po prap. Po, kjo pjesa që Sinti mundohet t'i imiton harmonikën, dhe më thonë mundohet t'i imiton violinën, klarinetën, e kështu më radhë, kjo bëndisi që instrumentet direkt t'jenë paksa nënhije, në kuptan, në prapasken gjelin. Ndërsa harmonika nuk ka pasur më para dasmë, nuk ka pasur këngë, mbrëmje pa fisarmonik. Dhe më thënë, ka qenë një ndër instrumentet kyqe. Pasi që edhe është shumë e vogël, është praktike, duhet për atë asë rrujim, asë absolut, vetëm ajer punon, edhe është e thjesht edhe shumë praktike, edhe e meret me vete. Edhe kjo ka bëhë që tjetë si instrument shumë i avansuar, për atë kohë ishte, më thënë, i avansuar, mirë po kalimin e kohës, në ndrojnë sendet, teknologjia kalon për para, edhe ajo ngellë dhe paksim në nhije. Fisarmonika në fillim kërë u registrova në shkollë muzikës, luaja solën. Më pas u inkuadrova në orkestrën e shkollës, dhe më cilën kaluam shumë suksese, gara. Biles ishtë një moment i veçant që do e mbaj mend si fmi, kemi marë një çmim të parë në manastir me një orkestrë të fisarmonikave, në nivel republikan. Më thonë, ishtë në atë ko përvesori im një grek, Georgiadis Iraklis. Më thonë, e përshëndes shumë, ishtë shumë përvesori mirë, edhe kujtoj sot e atë ditë. Më thonë, edhe sot e këtë ditë, unë kam një fisarmonik timen, cilën luaj në shpi her pasere, jarë gëptoj familjen, vetë vetën, kur mërë maldi për instrumentin, në kështu me radhë, mirë po pasioni për këndimin më ka bëhë më shumë për vete. Sa i ndimon një këngëtari që të zotroj edhe një instrument për te këngës? Edhe pse shumica e këngëtarve ata që edhe janë arsimuar për muzikë, e kanë një instrument të tyre të preferuar edhe që e ushtrojnë, por kemi pare dhe këngëtarë që nuk din do shta ndo një instrument muzikor, që ofte dhe pianon që me sa di unë për studentet e muzikës është obligative. Sa i përket instrumenteve, dhe më thënë këngëtarët në raport me instrumentet, është e vërtet që duhet ke një instrument të cilën e zotrojnë paka shumë, në mos të jetë, dhe më thënë, ajo... e perfekcionume për në skenë, të pak të në tjetë për vetë vetën, që ti ndimon të ushtron vetë, disa, në thënë, disa vepra, disa pjesë më të voglë t'i luan vetë, me instrument, pasi që mendoj, është shumë do mësdoshme. Është një formë edhe shkatësimi, edhe përveshë muzikore. Edhe një loj kulture, muzikore, e përgjishme. Po, unë, se për këtë instrumenteve, më thënë, luaja që në shkollë fillore, më thënë, fisarmonikën, më pas në gjimnazi dhe mandolinën, mësova, pianon, e kështu me radhë, instrumentet janë gjithat bukura. Më varësisht se kush si e dëgjon, si pranon, mirë po,
thashe edhe më herët muzika përgjithësi, do të thënë instrumentet e këndimi janë pjesë e pandashme ime. Këto instrumente ti vavi harmonika apo edhe gitara, edhe me qenë instrumentisti pak që din të këndoj, bën një atmosferë super aty në përshpi, se tha edhe Besira rrym nuk duhet as kur jo, vetë këndo, jo super praktike. Po, po i merr me vete, apo ikën diku në një lokal apo ikën diku jen verës në plazh duke pushu i me një gjithë gjithmonë qirosh edhe kalon një pjesë bukur për gjithmonë qendra e shoqërisë, qendra e vëmendjes, pse po, jo. Po. Besim na tregove se gjatë pandemisë ke sjell një projekt tënd më të fundit, është një këngë realizuar edhe me videoklip. Një realizim edhe një projekt tepër i veçantë. Ne duam që ti të na flasësh pak për projektin, pastaj patjetër do ta ndajmë edhe me shikuesit. Andjekim një sekuencë të shkurtër. Domethënë e cekë edhe më parë, edhe unë mendova si gjithë kolegët e mi, si gjithë të tjerët që do kalon tani vit, se vitin po, do kalon ky vit kështu paksa me ngjecje dhe vitin ardhshëm do të jetë diçka bomb që do të kaloj, do të hiqet pandemia dhe do të vazhdoj jeta normale, do të ketë domethënë lëvizje të ndryshme kështu me radhë dhe vendosa të punoj rreth një projekti. Projekti që të cilin e kam punu, kënga titullohet A Harovet. Këngën e ka komponuar Meti, Studio Elise. Tekst shkruesi është Kreshnik Avdiu. Në këtë drejtim falenderoj shumë edhe mikun tim Florent Isaini, me të cilin më ka ndihmuar shumë rreth këtij projekti. falenderoj edhe përkajën e familjes, falenderoj shumë edhe ProCamp Studio, Nebojsha Petrevskin, me të cilin kemi bashkonu, do me thanë, gjatë videoklipit, është një videoklip më të tëtë i bukur. Falenderoj edhe Ismail Zendelin, me të cilin më ka ndihmu shumë edhe i rreth videoklipit, dhe më thonë, makina të cilë është në videoklip, është një makinë shumë e vjetër, rreth viteve 1964, dhe është ndër makinat e para që zgjedhë në Maqedoni, për makina më e bukur e vjetër vitin e kaluar. Dhe më thonë, këto ishin bashkëpunëtorët, dhe më thonë, të cilët më kanë ndihmu rreth projektit të cilën e kemi klipi realizuar. Klipi është gjiruar një pjesë në, dhe me thonë, këtu nga banje e Tetovës. Dhe me thonë, pjesë e parë është ajo, pas taj pjesët e tjera janë lokacionit të ndryshme në Shkup. Pa. I përmende më heret edhe bashkëpunëtorët, përshë i Metin, Kreshnikun, Florentin edhe të tjerët, po ajo në zakonisht këto ato bashkëpunëtorët e ngushtë të Besirit, ose ke edhe bashkëpunëtorët e tjerë për këngë tjera që i ke punu gjatë tyre viteve? Dhe me thonë, këto janë bashkëpunëtorët e mi të pandashëm, bashkëpunëtorët të cilët kam bashkëpunuar dhe më herët, vlen të përmendi shumë edhe Ebrar Mazar, është një djalë shumë i shkathët, nga Gostivari, po nga Gostivari, Gostivari Lidhe, o. Si e thasë gjithë qepë. Po nga Gostivari, dhe me thonë, një piesë e madhe shoqërisë time është nga Gostivari, i falenderoj së te për mi, Gostivarasit janë të mrekullueshëm, janë punëtor, janë të qetshëm. Po, për pos që jeti këtu Valon... Ska si ti e ndryshëve. Po, mirë po e meritojnë, më kanë ndihmu shumë rreth rrugtimit tim. Thash edhe më herët, vlen shumë të përmendi edhe Ebrar Mazar, me cilin kam bashkëpunu, është një djalë shumë i shkathët, nga Gostivari. Pastaj më kanë ndihmu shumë edhe një klarinetist nga Dibra, Meriglen Zeneli. E falemderoj edhe atë se te përmi. Dhe tani më bashkëmëtorët e mi janë edhe Besmir Beqiri dhe Arsim Osmani, të cilët sonë dhe i kemi këtu. Kështu me ra. Ta. Mirë, ne përpara se të vazhdojmë të flasim edhe për këngët edhe punët e tjera, do të ndalim i pak dhe të ndjekim edhe këngën tuaj më të fundit dhe do rikthehemi sërish. We'll be right back.
që të dua shumë, edhe me dasht me t'haru, shpirti jem nuk mund. Aharohet, aharohet, zemra që shumë dashurohet, sa të du dashnije jetës, aj beson t'i të vërtetës. Aharohet, aharohet, zemra që shumë dashurohet, sa të du dashnije jetës, aj beson t'i të vërtetës. Besir, ishte një videoklip të për i veçantë, shumë i bukur urime dhe përgzime për këtë projekt. Zakonisht, ju këngëtarët zgjidhni që këngët tuaja, publikimet tuaja, tashmë më tepër, t'i lançoni nëpër kanalet tuaja të YouTube-it ose nëpër xhirimet e vitit të ri që realizojnë produksione të ndryshme. Për ty, cili ka rezultuar më i suksesshëm si metodologji për reklamimin tënd si artist? Të them të drejtën, edhe domethënë këngët cilat i lansojmë në për programet e vitit të ri, në për programet e ndryshme festive që bëhen për fund vit, janë mëdhetet e suksesshme. Më thonë njerëzit i ndjekin, i duan. Disi së mund t'ja kalojnë pa programet e vitit të ri në fund vit. E ke parasysh i presin me pa dëvërim dalin, qëfar e të farë këngësh, potpuri, e kështu me radhë. Mirë po, edhe pjesa e rrjeteve sociale, më thonë Facebook, Instagram, kanali YouTube-it, janë një pjesë e pandashme tani më jona. Më thëmë, pa to nuk e di si do të kishte funksionuar një pjesë e reklamës, edhe pse tani më një kohë e shkurt ka që janë këto aktualitet, më pare ishte vetëm televizori, radio, po janë të sukseshme, tani më gjithi përdorin këto, e kanë më të letë, lansohen dhe tani më po, kuptojnë, kërkojnë... Të gjithë janë me një telefon në dorë gjatë gjithë kohës. Po, nga një telefon në dorë dhe kërkojnë atë që duan. Nuk presin si më parë, dhe më thëmë presin televizori ku të alëshon, apo radio, të dëgjojnë, apo në për kasete radio. Një album, një kasete dikujt. Po, po. Këto platformat online, pa tjetër që nuk mund të nashkallon, sidomos në këto kohëra në cilat jetojnë, po ti Besire ke mendu ndoshta një përmledhin një album, gjithë këngëve tua, për ta kesh si pasaport për karjerën tënde? Sa i përket një albumi, të them drejten kam menduar, mirë po mendu që edhe pak nuk është koha që të mere me një album, pasi që kam planet të tjera, dhe me thonë dua të realizuje edhe disa projekte të reja, qëtë diçka paksa më ndryshe, paksa më moderne, paksa dhe me thonë që të veqohet nga të tjerat, edhe pse albumet, këngët, e dasmave, këngët populore që i këndojmë në vazhdimisht, ato janë të arta, mendoj. Janë imë gjdo herë. Po, ato nuk zavetsohë, nuk ka, dhe me thonë, vine shkojnë sa generata, dhe gjohën, vine sa shkojnë generata që martohën, dasmat ato këngë këndohën, dhe gjohën, evenimente, gëzime, kështu me ratë, dhe me thonë, janë të pandashme për neve. Edhe pse këngët e reja, dhe me thonë, janë të bukura, njerëzit të është mendoj që është një kohë që njërëzit kërkojnë vetëm aktualitete, vetëm sendet reja, janë bezdisur nga të vjetrat. Mirë po, ato të vjetrat janë të shenjta, të arta. Êshtë e vërtet, edhe në to bazohen të gjithë artistat edhe gjdo këngëre që vjene, prea ty frimzojt, aji është burimi. Besir, edhe pse ti ke deportuar në tregun e muzikës gradualisht, duke qënë se je marrë edhe profesionalisht me muzikën, gjithsesi, sidomos në tregun e muzikës në rajonin e Pologut të lokalizohemi pak tani, është ajo konkurenca e pak e ashë për disi edhe mes këngëtarve. Për ty, deportimet e para, ato daljet e tua të para në përdasma, në përahenjë familjare, sa vështirësi ke patur dhe sa ke patur mbështetjen e kolegëve të tu, që ndoshta kam patur pak më tepër eksperiencë se sa ti në këtë fushë? Them të drejtën, sa i përket fillimeve të para, edhe konkurences në këtu, flasë në Pollok, konkurenca është pak sa e ashpër, dhe me thonë ka këngëtarë, muzicientë shumë, unë i respektoj të gjithë, i vlerësoj të gjithë, i duat gjithë, dhe më kanë ndihmu, të gjithë më kanë ndihmu, dhe me thonë, ato që kam pasë rastin të bashkëpunoj, më kanë ndihmu shumë, mirë po, gjdo fillim është shumë i vështirë. Me thonë, nuk është e letë dikush të tjep besimin si një fillestar
që të të lejon t'i këndosh në dasëm. Se dasma bëhet një herë. Më thonë njeriu një herë martohet në jetën e vet. Dhe do të thonë është një përgjegjësi goxhe e madhe që ti si i ri të performosh në një dasmë ku të gjithë hapin syt nga ti. Më thonë se aty është një eveniment privat i një njeriu adekuat, aty është e familja e tij komplet, shoqëria, miqësia e tij dhe ato duan që gjithë duan që dalë shumë sa më mirë. Dhe këtë pjesë jo vetëm se dasmori, po edhe kolegat që janë më të vjetër, më me përvojë, disi më me vështirësi të japin besimin asaj. Prapë se prapë më kanë ndihmu shumë, një ndër to është Florenti Seini, kolegu që përmendë pak më herët, a i më kanë ndihmu shumë. Prapë nga Gostivari është që nga Gostivari, po, a i më kanë ndihmu shumë se i përket fillimeve të mia. Mirë po, nuk ishte edhe shumë e vështirë pasi që unë isha pak se i përgatitur me publikun që nga shkolla fillore me klasa, do të thënë kisha një klasë të plot me gati 50 veta, do të thënë ishim shumë nxënës. Ishte një klasë. I ke mbytur pak emocionet e skenës me kalimin e kohës, po, gradualisht. Ishte një klasë e ngjeshur prej në fillore. Kishte atmosferë aty, do të thënë i hiqesh të trema nga shokët, shoqjet. Pastaj edhe tek shkolla e muzikës, koncerte çdo gjysmë viti, çdo patronat e kështu me radhë. Edhe në shkollë të mesme vazhduan koncertet vazhdimisht, edhe pastaj më vetë isha i adoptuar disi me publikun. Mirë po prapë se prapë them, dasmat, më thonë, ishin pak se më të veçanta prej këtyre momenteve shoqërore, apo koncerteve, apo... është përgjegjësi pak më e madhe. Po, është përgjegjësi pak më e madhe, pasi që nëse gabon në një koncert, dhe më thonë, nuk është shumë tragike se njerëzit kuptojnë, ka emocione kështu me radhë, dhe mund të fillosh prej fillimi këngën, edhe njerë e ndërpret e fillon prej fillimi, mbaron kënga, kënaqen të gjithë me ty dhe mbaron koncerti. Mirë po ndasëm, është pak sa problem. Se gjithi kanë në sytë hapur nga ti. Në qendër të vëmendjes, në pikë të parë, është dhëndri menusen, çifti i ri, pastaj muzika, këngëtari. Më thënë si një udhëheqje si komplet asaj mbrëmje. Edhe gjithi kanë në sytë ka ti, presin vazhdimisht risi, atmosferë, diçka të bukur, tjesh, do më thënë, tjesh 100% që në thënë, kupton energji, dhe në një moment që gabon, ato gjithë i hapin sytë nga ti. Jo se në një ironi, kështu, po nuk e presin, thënë habiten. Cila ka qenë një nga vështirësit më të mëdhaje me cilën t'je hasur gjatë sezoneve të dasmave? Atëre, kur po thuaj se çdo natë, ndoshta dhe nga dy herë në natë, ke evenimente, ke dasma ku duhet të performosh, ndoshta ndonjë një problem me zërin, se dhe kordat e zërit mund të ndodhë që të loven. Ke ndonjë rutinë të ndën me cilën i kalon ose diçka tjetër? Më thënë, sezona është shumë e ngjeshur dhe dasmat të cilët janë të një pasnjeshme, sidomos ato që janë ditën, më thënë, ne vazhdimisht performojmë natën. Mirë po ka disa raste që duhet performojmë edhe ditën. Do një pjesë ku e marin nusen, vinë krushqit, e kështu me radhë, dhe para ka gati një të re vjetë me ndoj pashtu, kisha një dasmë një fshatë, dhe kështu pjesë ditën. Edhe isha shumë i lodhur, tepër, dhe më thonë, më dhim të fyti, aty frit e erë, më thasht e goja, është një atmosferë me dhëtet e vështirë për mu, edhe pësi ishtë një punë, dhe më thonë, 20 minutë që ashtu vinë krushit e marin usën dhe shkojnë, do është 4-5 kanga, apo 10 kanga mas shumë ditë performojmë, disi me shumë vështisia kalova, nuk dilë të zërë në asë një mënyrë, koda zënore, mishin fry, problemi math, shumë. Ndodhin ato, janë pjese teknike e punës, me thënë s'ka, nuk ka punë pa vështisi, edhe pse kjo është një pjesë me dhëtet e vështirë, pasi që këtë vesh me shëndet. Nuk është një instrument, ka plastika, apo hekuri që e shet, apo e ndonë në bilenje tjetër dhe vazhdo sezonën. Dhe me thënë, mos i ndodhë thasë kujt, që t'i dhëmë fytit korda zënore, me dhëtet shumë problema, nuk di si akëllosa, ajo donë, është një pjesë që donë kohë që të rikuperohet, të rifilon për sëri. Me thonë, bjenë zërin në vendin e vetë, se ne maltretojmë shumë vetë vetën. Nga 6-7 orë, dhe me thonë, në mbrëmje të këndu, edhe pastaj pusho, pas kemë kohë për të pushu. Është vërtet e lodhshme. Po, edhe nesër prapë
Po çdo ditë gati se një muaj apo një muaj e gjysmë kështu jemi të llovi. Edhe është vetë shumë pjesë e lodhshme. Po mendimin e Zotit ja kalojmë inshallah. Sot si jemi kordën e zërit. Sot kam po shumë mjaftu shumë. Po. Po, do të thotë që ja vish pa këtë llovitën me kohën edhe ne të llovitemi kështu me zërin, po dia kalojmë, dia kalojmë. Mirë, mirë. Si testojmë kordat e zërit? Patjetër. Ne me juria vazhdoni ju lutem. Ta bëjmë edhe ndërprerjen e dytë muzikore vështirë, skena është për juve. Faleminderit.
mos lujme mo. Ose unë jam një gacë vlut, mu i vet për vëllut. Mos lujme mu, mo i nozë njare, e kam se më rëndja lo share. Mos lujme mu, mo i nozë njare, e kam se më rëndja lo share. Me nga dal, muj me nga dal, se unë jam një kosha djal. Me nga dal, mori cuc, rira hate mos më ngut. Me nga dal, muj me nga dal, se unë jam një kosha djal. Do të luj pak me ty, do të muj me nga dal, lo mori cuc, e rira hate mos më ngut. Me nga dal, moj me nga dal, se unë jam një kogja djal. E do të luj pak me ty, do të moj tët me ty. TNC Macedonia, kompania me madhe telemarketingut në vend, me tre zyrat në qytetin e Shkupit, Tetovës dhe Resnjës, me mbi 130 të punësuar, ambiente pune komode me standarde europiane, vëndi ku të rinjët kanë hapësirën të zhvilloj një karirë të sukseshme. Jemi gjithmonë në mbështetje të talentit të rinjë. TNC Macedonia, you deserve the best solution. Kret
shëruan, kam e lujt me ty. On kam dash dhe nuk kam pahajgare, vete lype, lype ashtë i qare. Ku me ra, krejt kam e tuk thy, me shëruan, kam e lujt me ty. On kam dash dhe nuk kam pahajgare, ti vete lype, lype ashtë i qare. Din me rakotem, se për ty jam boverem. Më shiko njëherë me sy, e kam e ndjen veç të këty. Më shiko njëherë me sy, e kam e ndjen veç të këty. Ti e lutur, e unë i shteti papa. Ti si flutur, e unë si për më bingat. Ti e lutur, e unë i shteti papa. Ti si flutur, si pëllumbin grat. Më kana na djela sret, ti për mu doj e shkysmet. Më kana na djela sret, ti për mu doj e shkysmet. Nëse me ti tjetër ken, të qovë soti në gjenem. Nëse me ti tjetër ken, të qovë soti në gjenem. Ti e lumëtur, e unë i shkreti papa. Ti si flutur, e unë si pëllumbin grat. Ti e lumëtur, e unë i shkreti papa. Ti si flutur, e unë si pëllumbin grat. Jemi rikthyer kështu në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit, e kësaj here, për dallim nga herët e kaluara, që Iva ka pas një kënd vetit me disa pyetje nga cmosin të mysafirit, këtë jave ka marrë unat privilegjin nga Iva. Besir, i kemi disa pyetje, nuk do të ngushtojmë shumë, se edhe të njohem. Vetëm ta njohim Besir në një dimension tjetër. Shpresëm në përgjigje korekte. Sinqerta. Po, do mundohem të jem sa më shumë korekt. Pa tjetër, falinderit shumë. Personi që më frymëzon për një këngë të re është? Mund t'a plotësosh, mund t'a elaborosh, si t'kesh qef. Tani po mundohet kujt'a bëj qefin. Me i thënë për dikën të mërzit të tjetëri. Kastriot Tusha. Po. E ka ndodhë që i ke dërgundo një pjesë të këngës Kastriotit, ke marrë mendim prej ti? Po, vazhdimisht edhe, unë i dëgjoj vazhdimisht këngët e profesorit tim, frymëzohem shumë nga ai. Kastriot Tusha ka qenë një këngëtar që e ke pëlqyer edhe përpara se ta kesh profesor apo gjatë viteve të studimit, duke u njohur me të, ka filluar dhe ky lloj admirimi ndaj tij. Unë e kam njohur profesorin, domethënë nëpërmjet mediave, kam dëgjuar këngët e tij dhe si në fillim, në fillet e para, domethënë të akademisë, isha student i profesoreshës Nita Lumani. Lumani. Me të cilin e përshëndes shumë, e falemnderoj nga zemra, është një profesoresh shumë e mirë, dhe pastaj vitin e dytë erdhi profesori dhe, dhe më thonë, dodi edhe pjesa më e bukur e studimeve të mia, kisha nderin të jem studenti profesorit. E përshëndetim, e përshëndesim edhe zotin Tusha dhe profesoreshën Nita. Pyetja tjetër është komplimenti më i madh që ke marrë?
komplimenti më i madh që ti të ka ngelur në mendje. Po. Je shumë i sinqert. Je shumë i sinqert. Po. Dhe je shumë i sinqert. Është. Sa je gjelos për të dashurën? Për gruan. Për gruan, për të dashurën. Po. Do me thonë, nuk jam e dashur shumë gjelos. Gjelos si një gjelozi normale. A gjelozia që është brënda kuadrit të dashurisë? Po, po, jo atë. Jo gjelozia së mundi. Po, se, po, gjelozia të e për të mendoj që është një loj së mundi. Patologi është, vërti. E bëj muzikën sepse? Sepse e duha. Edhe për pare? Po, kështu, du thonë është një thonë një të thonë. Në afeje i sinqert. Po, po se varë thonë kështu. Po lek se bojna, po edhe po lek se bojna. Dhe më thonë kjo është një pjesë e pandashme e kësaj. Nuk e bojna për lek, po pa lek se bojna. Pa muzik jeta për mua do të ishte? E pa kuptimt. E pa kuptimt. Po. Bosh. Blerja më e shtrenjtë që ke bërë? Sa i dhënë këshu pas shoppingut? Blerja më e shtrenjtë që kam bërë do njëherë, do me thonë... Do me thonë ka qenë një paltë që e kam bletë në ishe para një vitin në Turqi, shëtita pak, edhe atje e bletë një paltë që shtenë që nuk e bletje dhe atë shumë. Po, do me thonë njëmë shumë i dhënë pas shoppingut, pas teshave, pas do me thonë dukjes. Jam shumë i dhënë. Mirë, është e rëndësishme dhe kjo pa. Për artistët. Po, është pjesë e pandashme e skenës, do me thonë, edhe dukja e kështu me radhë. Po, bakshishi me e madhë që ke marë ndasëm? Bakshishi me i madhë që ku marë ndasëm, të ashi thonë që pare të letë nuk të regohen, po... Jo të gjithë pasurin që ke, vetëm një bakshish për një ratë sa kuat, po. Që të kalon për shtypje dhe e thu, si e bakshish së më ka ardhë më njerë, njëherë e ko marë dhe. Po, njëherë kemi marë, do me thonë, bakshish në Karqov, kemi marë se zakonisht ta shumë bakshish atje. Mihën si. Po, ta shumë më bjenë turp të atë regojtë, të ndrejten, ishtë një shumë, me të tete bukur, po, të cilën e kemi, po, më shumë se njëmi. Të sinë e kemi ndarë bashkarisht me kolegët, isha me këngëtare me Rovena Stefan, Shpat Kasapin dhe grupin Avi Studentet. Ishtë një pjesë shumë e bukur dhe kaloi kështu me ratë. Shpresojmë të përsëritet ajo natë. Po, shpresojmë. Ditën nuk mund të anisë pa. Si nisë një ditë, një ritual që nuk mund të shpëtojë e besiri, gjithë do ditë. Po, pa espresso. Pa espresso. Ta është që i kemi kafet në mbyllë këshu... Si a bërë. Si a bërë. Ka bërë aparatë një... Personalisht shumë zori jemi. Po, kam bërë një aparat në shtëpi, dhe bëj espresso vetë, edhe i bëj hizmet shumë espresso vetë, më shtu në mëngjesi gjysëm i fjetur, ta pi dhe, dhe më thonë, ashtu lastohem pak, si thonë ka Shqipëria, lasdërohem ka ne, thonë, me espresso në mëngjesi, dhe më pas vazhdo ditën, dhe më thonë, nëse nuk e kam espresso në mirë mëngjes, këtë ditë e më shkonë më rapsht. Pas zhurme së bankomatit, zhurme a 200% është ka një kësë aparatit të espresso, dhe risa del kafja, ka një zë melodiozë dhe aparatit. Për ty në skafja. Në skafja, se në shdo mëngjes me në skafja. Qëka është shoqëria për besirin? Një përkufizim. Shoqëria, mendoj që është si të them, jetë, pa shoqëri, s'ka jetë, vetë nuk jetohet vetëm. Gjdo gjë lidhet me shoqëri. Puna, shëtia, edhe kafja, edhe dasma, edhe mbrëmjet, edhe qeshurat, edhe shakat, edhe gjdo gjë, dhe më thonë, e mirë, e keqe, dhe më thonë, ndodhen me shoqëri. Edhe pa shoqëri nuk ka jetë, mendoj. Pa shë pjesë e pandashme, gjdo njeri u shoqëria. Kur nervozohesh, si veprën? Kur nervozohem... A nervozohesh, në fakt, se... Po. Mund t'esh njëri shumë i shetë. Nuk nervozohesh, shpesh. Jo, shtu, i qetë, i qetë... Në shqiptarët, ashtu njëri. I qetë, pash pagajle, kështu nuk jam. Jam tip energjik. Nervozohem. Është e vërtet që nervozohem. Edhe... Kur nervozohem... Njerë marë frimë, thea, shu... Edhe... Kjo frima të e është për të qetsuar, apo për të marrë mjaftoshe me në gjithë të përfitur? Për të qetsuar, se pastaj me nuk marrë frim the, pastaj filloj keqsoj gjendja. Po t'i kishe edhe 24 orë jetë, si do i kishe kalu? Po t'i kishe edhe 24 orë jetë, do t'i kishe kaluar me vajzën time të vogël, Flora. Me jetë gjatë.
edhe ti me e gjatë, se nuk e mendoj matë, po pyetja rastisë është. Po, lërkë shokë. Po. A ke mendu sa orë në ditë rinjë rjetët sociale? Je tipi rjetëve sociale? Jo, nuk jam shumë tipi rjetëve sociale. Nuk i preferoj shumë. Edhe, dhe me thonë, këtë pjesën e teorisë tashmë me telefonin nuk e adhuroj shumë. Mm-hmm. Mundohem sa më shumë t'jem konkret, t'jem me njerëz, t'komunikoj, dhe me thonë, t'jem i gjallë, t'jem atraktiv, t'jem live, t'jem jo, vetëm vazhdimisht në rjetët sociale, nështu... Si të them në maska, vetëm të regohëm se qka jam e kështu më rada, po në realitet komplet qka ndryshë. Një stil jetese falso ndoshta që promovohet. Po, mundohëm të jem sa më i realt, edhe me njerëzit, do më thënë, i duhet i takoj i thiri, i takoj, jo shumë në përjetë sociale. Po, edhe pse janë pjesë e pëndashme janë, do me thënë, paton, tashme nuk bënë paton. Po, edhe pyetja e fundit edhe shpëton. Për suksesin do të bëja gjithë shka përveç se... Për suksesin do të bëja gjithçka. Përveç se... Me thonë, suksesi është me vetë një pjesë që unë e adhuroj shumë, e duat, me thonë, duat të arri. Mirë po, nuk është gjithçka për mua. Suksesi është pjesë e pandashme shumë njerëzive. Mirë po, nuk do të thotë që pas sukses... është motiv për jetuar, po, është motiv për jetuar, por nuk do të thotë që pas sukses nuk jetohet. Jetohet edhe pa sukses. Ka gjëra më të rëndësishme. Po, ka gjëra më të rëndësishme. Shëndet. Që nuk ja vlen atë shumë sakrifica ndoshta për... Po, dhe më thonë, unë mendoj që njerëzit, dhe më thonë, kjo është një thonje shumë njerëzive që kanë thonë edhe më parë, edhe jo që unë e them tani i pari, njerëzit vrapojnë pas suksesit. Dhe më thonë, japin çdo gjë që kanë, shëndet, familje, kështu me radhë, më plaken, lodhen, dhe pastaj kur arrinë sukses, më thonë, suksesi kuptohet që bjen pare, bjen pasuri, pastaj të gjithë ato ti shpenzosh, nuk do të arrish të kthesh lumturinë që ke pas rinin, shëndetin, familjen, e çdo gjë tjetër. Shumë e saktë. Besir, ti tani je djalë i ri, po sapo ke krijuar edhe familjen tënde, edhe ne ju urojmë që të keni lumturi gjithmonë, por pikërisht këtë menaxhimin e suksesit, punës dhe familjes, si po mundohesh ta menaxhosh? A i ke gjetur atë mezin e artë që kërkojnë të gjithë ata që duan karrierën, sidomos artistët, për ta gjetur? Do me thonë, familje është një pjesë kryesore mbi të gjitha. Pastaj, për të se përket familjes, punës, suksesit, do me thonë, tani më jemi në një kohë shumë dinamike. Dhe kjo pjesë e bën edhe më të rëndë të jesh edhe, do të thon, aktual, edhe në sukses, edhe në punë, edhe në skenë, edhe në familje, to janë pjesë të vështira. Mirë po, pak a shumë mundohem që t'i kem në baraspesh. Fillimisht familja, kuptohet, po më pas edhe suksesi, puna, do të thon, ato janë pjesë e pandashme imja. Dhe është me vërtet cekë edhe me, është me vërtet shumë vështirë. Shumë vështirë, do të thonë, është një kohë e ngjeshur, e ngarkuar, çdo gjë me dhrapume, si them, shumë dinamik e madhe. Sa suportive është bashkëshortja juaj pikërisht në këto momente që ty të duhet të vraposh pas punës, edhe mbi të gjitha një motiv shumë i madh është edhe sigurimi një jetese edhe më të mirë, qoftë edhe materiale, për bashkëshorten dhe tashmë edhe vajzën tënde vogël. Domethënë, ajo më ndihmon shumë. Faktikisht, të drejtën, kur kam kështu ndonjë emision, ndonjë dasëm, ndonjë mbrëmje, ndonjë heng diçka që do të performoj, do të kem, domethënë, një pjesë më të veçantë, ajo kujdeset, them, më shumë se unë. Vazhdimisht më kujton, din se do të shkosh atje, e ke bë gati këto, kam bë gati teshat, a si e me fytin, më bëndë një qaj, diçka. Po, kjo është qëllimi në fund fare i bashkëtesës, të jeni suportiv për njëri tjetërin dhe përshëndesim edhe bashkëshorten edhe vajzën e vogën. Po, dhe me thonë ato, ajo mundohet sa më shumë, që unë të ndjejmë i lumëtur, të dalë sa më bukur, sa më mirë, ajo përkujdeset për dukjen time, për teshat e mija, për emocionin, dhe me thonë, për gjendjen emocionale, kur jam, më thënë, ajo më bënd... Të është një kraj fort, le të temi. Po, më bënd gjithmonë për të qesh, më bënd disponim.
Tashmë edhe vajza e vogël, ajo është diçka e pa kompromis, më thonë, e pa shoq. Ajo është diçka shumë e bukur. Sa po ta shohat dhe vjen disponimi, largon krejt streset, po, krejt streset largon. Duket në mënyrë si flet. Kënaqem, atë është me vërtet diçka e veçantë. Si ishte ndjenja e të qenit baba? Si e pritë për herë të parë lajmi se do bëhesh baba? Po, them drejtën, jam emocionuar shumë. Më parë kam dëgju, më thonë, prindi im, ka thonë, vlau, ose të tjeret, e është shumë bukur t'i është prind, fëmija është, kështu, do t'a duash te, për e kështu me radhë. Mirë po, kur vjen një moment që, më thonë, të prej këty ajo. E përjeton. E përjeton, është, më thonë, të diçka e veçan. Them drejtën, është një dhuratë nga Zoti. Është diçka që nuk blehet, nuk ka çmim. Urojmë që t'jeni të lumtur ju dhe familja juaj, edhe të zgjeroheni, edhe të keni edhe të tjerë fëmijë. Faleminderit, faleminderit. Besim neve do ta mbyllim emisionin me muzikë, po përpara se të themi edhe përshëndetjet e fundit, cilat janë planet e tua? Do kemi në një projekt në muzikë apo diçka tjetër? Si e ke planifikuar ti ardhjën e sezonit të ri pavarësisht se si do shkojë gjendja? Domethënë unë tani më isha në mendime që të filloj një projekt të ri. Nuk e di ajo do të jetë projekt, domethënë do të jetë diçka verore apo do të jetë diçka për fund vit. Do me thonë, varet gjithë shka si do shkon nga situata, si tashmë situata edhe është alarmante, jemi mbyllë, ka thi se, themi se komplet, dhe nuk i dije se si do të rjedhin, më thonë, pjesa e pandemisë, se kështu me radhë, po shpesu që do të kjetë, pa dëshim që do të kjetë edhe projekte të radhës. Faleminderit edhe njërë shumë Besir për këtë mbrëmje ka gjithë veçanë. Shumë suksese në projekte tjera. Faleminderit, faleminderit nga ju që mëftuat, ishit mrekullueshëm një, do me thonë, një emocion i papa. Faleminderit. Jemi së ardhur gjithmonë. Faleminderit. Skena për juve.
Bised pas bisede, këng pas këng, erdi fundi edhe kësaj alegroje të kësaj të shtune. E vërtet valon, por ne duam që të falenderojmë edhe njëherë të tre mysafirët që ishin sot pjesë e emisionit të Allegros. Falenderojmë pafund edhe sponsorin ton general të NS Macedonia, si dhe Studio Bina që kujdeset për lukun tim. Dhe ne ju përshëndesim të gjithve për të ritakuar sërish të shtunën tjetër. Natën e mirë. Natën e mirë. Po gjyre, mëndime artistike.